Punimet që po kryhen njëkohësisht nga Ujësjellësi dhe Bashkia e Vlorës në rrugën Hasan Kushta kanë shkaktuar pakënaqësi te banorët dhe bizneset e zonës. Prej ditësh, rruga është kthyer në kantier ndërtimi me mjete të rënda që punojnë paralelisht për rrjetin e ujit dhe infrastrukturën rrugore. Por ndërsa puna ecën, qytetarët ankohen për zhurmën e pandërprerë, pluhurin e dendur dhe vonesat në aksin e bizneseve dhe hyrjet e banesave. Kemi pakënaqësira pa fund nga kjo firma këtu, aktualisht mua si person para lokalit më ka ardhur 4-5 herë dhe nuk ka bërë asgjë, vetëm pluhur, zhurmë, pisllëk, e lënë rrëmujë dhe e kam pastruar vetë. Siç ja e shikoni këtu nuk ka më këmbë robi, vetëm nga këta më kanë shkatërruar punën, nga zhurmat. Tërë qyteti është rrëmujë nga këta. Edhe nëpër shpira lart kemi pluhur pa fund nga këta lloj njerëzish. Kjo duhet të kishte mbaruar punë me kohë. Këta janë shumë të avashtë apo tallen me popullin, me njerëzit. Unë nuk di ça të them më, jam tej mase i pakënaqur. Nga gjithë sistemi, nga gjithë punëtorët, nga gjithë njerëzit, nga gjithë administrata. Këtu shkelet çdo normë, ne jetojmë, ne investojmë, ne jemi e ardhmja. Biznesmeni është e ardhmja. Shumë, shumë e zgjatur dhe ka vajtë. Po tani rrëmujë, pluhra të gjitha, dreqe, çash, sa për do dyre dritare, të. Po, po, po vetëm një muaj sa. Punojnë me të duhet? Ata për ditë punojnë. Se ça bëjnë, nuk e di, nuk merret vesh. E mbulojnë kanalin tani, e hapin pas një jave prapë, se ça bëhet, se ça s'bëhet, një anormalisht me një fjalë. Mirë janë, po janë shumë të vonuar fare. E kanë bërë gropa gropa dhe duhet bërë urgjent. Është edhe sa vjen edhe vjen. Po, po ça thua re, fare shumë. Po fare me një rrugë është një hapur, një mbyllur. Duhet të bëhen. Puna është e mirë, po duhet më shpejt çik. Po pat, jo para vitesh, po edhe tani. Po edhe tani të bëhet, se të pakën po të punojnë këta e mbyllin na 15 maja. Në lidhje me këtë shqetësim, Blu Televizion kontaktoi me Zambak Selmanin, drejtorin e Drejtorisë së Infrastrukturës dhe Investimeve Publike. Ai u shpreh se këto punime përfundojnë brenda javës. Kemi koordinuar veprime me ndërmarrjen e ujësjellësit për të shmangur ndërhyrje të dyfishta. E kuptojmë shqetësimin e qytetarëve, por garantojmë se rruga do të jetë funksionale brenda javës, u shpreh Zambak Selmani nga Drejtoria e Infrastrukturës dhe Investimeve Publike. Banorët shpresojnë që afati të mbahet dhe rruga të vihet sa më shpejt në funksion për të shmangur pasojat e mëtejshme në jetën dhe punën e tyre të përditshme.